Listen, we are back with another reaction video, and today we have Muzik. He is returned, okay? The GOAT, Do Aero Gang. All right, he's returned, and we are back on YouTube for Muzik. I do record the reactions on TikTok, so make sure you follow the TikTok as well. The link will be in the description. But yeah, guys, if you like the video, subscribe and share with your friends. We're gonna react to this, all right? Ju dini se na pëlqejnë disat, okay? So let's get this shit. Ty të moj men si kur fmi, kur u sheqen ma hold gji. Ta shisha nonën market tu të morë veresi. Ke do shme kon gjimnazist, po përfundove në bujtësi. Nuk të pranu as teknik, ik mër droga gji. Ti e bo dealer, se ke pos fukara lak. Me 2 euro në gjep, shit që mangu plak. Në vend kokainës në kese e shtishe na i hap. Damn, bro. Okay, I'm already liking this. Guys, sta po e nali tash e parë, okay? Because I want to listen to what he says. But, unë menoj se prej Samit dhe Feros si kanë bë diss për muzikën, më duket se e kanë bë për muzikën, kë ja ka kthy. Tash ta dëgjojmë çfarë thot. Të vishe njerës të shpia hun të ju vrrjedh gjak. Ej, Feri Zejli, e shëjën e kin gjak. Ty që kënë në dhe sëja këty në herje kon se lak. Bone pare pak, mo nuk pishe hiq kësa naks. Ti s'ke dit me hong as pesh, ti shumë vonë ke hongër laks. Hecen Prishtinë Qa laks, qa laks, s'di qa laks për me. I feel like that's funny. That's a funny line. E ja nise komercial. Së ndkoj shumë na për shpia, knojshe shumë banal. Ti vija më shkoj ke nerva se më ndishte çdo kanal. E fli që ti e strodhen veç për me mush gjepin tan. E ke pas një menaxher, s'pja di jamin diçka Elshan. Ti marrë ke 70% në ty, të do ke taman për me Ti vërte 70% edhe ty u dukte taman. Me fjalë ta ka ras. nxjerr bujën e bukës si prit që paret YouTube-ës. Hitet shit që po haloti shit që rrugës. S'po ma roke, këgja mu nxeda mari. Po qysh po mon koncerte, edhe po shet bari. Ti po shfoncat e keri, kur jau qele gjamin. Bënën foto edhe në fund jau shite malin. Dhe me thonë se ti nuk je naj artist, ti je drug dealer, bro. Se për kë, bro, I feel like it's for Sam. Tham se është për Samin. Bone emën e lushe me në malin që foton gjami e lushe muslimanin. Oh my gosh. Veç për 1% duket është njoja. Për Feron, bro. Se ka kanë taman fe muslimane e tash a ba. Bro, ah, that's crazy. What the hell? Natën me kurva harrojshe me fol sa bojnë. Oh my days! No. Muzik, qaj ki boj shtu për men? Qaj ki boj shtu, ja ki mel karrierën krejt tash, ja t'zisha jetën. Nështë ti ke bo, gjyna mas gjynahi. Njes ma t'ofër që i ke pos, ta ngullën thikën. A është e vërtet, a këto lafe veç po silën. Shok ti ke bo hojna, jau ke thirë policien. Qysh mujte me dyshunta, kur ta thynën shpien. Bro, ku e mërtoni këtë informacion muzik? Oh my days! Oh, në për komenta, më leni me dit, like, fix, për ke ka se, bro, this is crazy, this is a crazy diss, man, se ka bo kërkush isto. Ato pare që i ke bo, ata shërojnë pa besien. Ata shërojnë paranojën, fiksimet e trathien. I vetmi shok me përqoft ka me taltien. As me shef vetën një bo me rujt edhe hien. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj diss. Është një muzik, veç një muzik. Damn! As një reper tjetër se marrë seriozisht. Vetës gisht, ja bëj me gisht. Shkoj një dekad, halo me tanisht. Sinqerisht, keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Yeah, I shoot. I bëj veti diss edhe e bëj hit. Okej, që të me thonë kja? E bën veti diss. Hajde jerë. Ej Ziki, bën në real apo çuditi. Që bëj vetës nuk e prite his ti disin. Bënu gati tash janë një si jetë njerësiti. Bollësh tyve a peshet që tërë dakiki. Ti si burr, muzik aka pilli. What the flip, bre, ato i bë diss vetit. Bro, oh my God, this reminds me of Eminem. Ato i bë diss vetit, se tjertë, kur i bajnë diss, i bajnë diss violation. S'po t'jen mare qiken, po t'arrit Karimi. Mund me kon reper, po si e kur fa. Oh my gosh, qaj tha vetit, qaj tha vetit. Qiken të arrit Karimi, bro. Adeyemi, bro, Adeyemi. Oh my day. Bro, I rate him so much for this. Arpindi, ti as për dit linje kur si ke fry qiri. Ti ja ke bo vetës, dy muj nuk ke dol pi derës. Kur ishi jët këngëtare i pa zjell pare Petrës. Dashe intervista e mbrojshe falim minerës. U vreshe jetu rejt kur t'bike i kuq të qerës. Muzik ish gruja, po qijet me zëzak. Do me thonë fmija jët nesër përzijet në gjak. No. I can't, I can't, I can't, nuk mundum. Nuk, bro, like, s'ka njeri që me i bo muzikut, okay? Ato e diss vetin për tjerëve. Okay? That is crazy, man. That is crazy. He's going in deep. Ato i thonë ton history. Oh. Ish gruja, po sillet me repera. Po kallzon për ty gjithçka. E po të qet dilla, Muzik i borgjën Me Zvicër. Fjalë Loredana ka i tha tanve për muzikën, në për ta kanë marrë tani i këtë informacion. O mirë me thonë informacionit vetë. That's it. Ik të betra i zbungi, s'ke pagu ta tim kur e po t'vje manungi. Ta kanë mora zojzën e t'kanë kthy te katuni. Getin ta po shen kazino qysh po t'merr natën gjumi. Dhe Getinjën, bro. E kanë pa kasino. Oh my days. Tirën me komandanta, kriminelat luftës. E tash mu pastru pak ju gjujt e qikës plutës. Dejt ja rrit zhborkin lëtinën me lon shtatë zon. E ki zanot milion fmit, mu rrit me non, he. Nah, G, no. Se di, man. Se di që me thonë. This is iconic right here. What he's doing is iconic. No one in Albania, Kosovo, bro, I don't even know around the world is doing this right now. Shkur të shqip, ti jeni cop mundi. O ty ta qift nonën kryeministri Albin Kurti. I mësu Kush është Albin Kurti? me shpër lopare për qato i u tuti. Ku t'met Kadri Veseli, ja thini flukt burgi. Deri frik, ty t'kan rujt edhe policët. Njësia speciale, njësia ose fit. Kur thirke i PK-ja i rejshë që i ki miq. Mas mi qit pi pune i jepshë dikujt bakshish. Okay. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj des. Është një muzik, veç një muzik. As një reper tjetër se marrë seriozisht. Vetës gisht, ja bëj me gisht. Shkoj një dekad, halo me tanisht. Sinqerisht, keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit dis, bile bile e bëj hit. Yeah, I shoot. I'm not gonna lie, this is a hit, bro. This is a hit. And they keep on with this. Bravo të qoft. Bravo të qoft. S'ka maru ala? Okay. Yeah, që sa vjet të duru fjallë për mi fjallë. Para gjykime për se cilën lëvizjet që e kom bo. E për se cilën ndodhi që më ka ndodhë njetë. Yeah, unë e du familjen. E du qikën teme, ja Bravo. respektoj nanën. That's it. E du punën tem. That's it. E du grun tem. Ashtu. E du parën tem që e kom fitu me mund. Plum. Ma kanë lodh trunin. Se dhe unë jam njeri ja qif sharap. Edhe unë kom bo gabime na për jetë amo. Fix. Gabimet më kanë bo të fort. Bravo. Pasha zotin, kur s'keni me mujt me arrit, qa kom arrit unë në këtë biznes. Yeah, këto janë fjalët e huja, ose fjalët e halkut, Damn. që kur s'mi kanë thonë sy. Po mi kanë thonë apër komente, mbrapa shpine. E dikush ka pas qef edhe përmes muzikës me mi thonë po. Mos ju a kari se i tham unë për juve. That's it. That's it. I tham unë për juve, okay? Ban gabime, ban kështu, ban ashtu, okay? Po mëson njeri, alright? Edhe t'lumt se i ke baj këtë kangë, ke dis vedin, e ke s'ke lan gja me thon njerëz tjerë, basically. Qa kanë me thonë tash? Qa? Qa ka me thonë? Nothing, bro. T'lumt. Bravo, Muzik. I love this. I absolutely love this.